Do të mësojmë edhe për atë se çfarë roli ka Shqipëria dhe artikulimin e kryeministrit Edi Rama si është drejtuar, por çfarë ka prodhuar për Kosovën, pra samiti i djeshëm. Jemi me zotin Neshmedin Spahiu. Përshëndetje zotin Spahiu. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne sot në këtë bashkëbisedim. A pati produkt samiti i djeshëm për Kosovën, çfarë arritëm ne të lexojmë dhe çfarë solli në realitet? Jo, pam, s'pari pam këtë kontradiktoritetin e kryeministit shqiptare, cili kërkoi që Kosovës të hiqen masat, gjë që është e natyrshme dhe e pritshme, por nuk duhet harruar që ishte i pari cili i vëri masa Kosovës. Më thonë ishte ai që i nxiti masat kundër Kosovës duke anulluar mbledhjen e dy qeverive në mbledhjen e përbashkët dy qeverive. Kështu që këto sjellje, domethënë, janë nuk mund të dukesh serioz as në kërkesën që ti heqësh kur je i pari ai i cili ke vënë këto masa. E dyta, patëm edhe një gjë, domethënë problemin tashmë veç Greqia po paraqitet një problem për Shqipërinë në rrugën e antarësimit për NATO. Ju kujtohet kur kryeministri Rama propozonte draft statut për asociacionin në komunave me shumicë serbe në Kosovë. Dhe ai në fakt po mprifte sopatën në këmbën e vetë, si thuhet një fjalë popullore, sepse tani kërkesat greke janë po shpalosen dal nga dal në kuptimin e minoritetit të grek në Shqipëri dhe kjo to mund të dalin, do më thënë, me ofrimin e Shqipëris dhe të integrimit në bashkimin evropian, këto mund të theksohen akoma më tepër dhe nuk është dashë, do më thënë, duhet Shqipëria që tjetë tepër kujdesme në mënyrë që të mos agravoj dhe mos të rëshqas në problemet të cilat vinat proverbën popullore hipse së të mbyta zbritëse të... Do të jemi edhe pak me zotin Spahiu përsa i përket asaj se çfarë prodhoi samiti. Po, jemi tani. Prandaj të ndodhësh një situatë ku duhet të zgjedhësh më të mirën prej dy tekstive. Prandaj kjo ishte ndërsa sa i përket Kosovës, ajo ishte në paralajmërim i presidentes së Kosovës se ka rrezik lufte. Besoj që është një gjë e cila në vërtet po kërkon Kosovën dhe rajonin dhe që të gjitha shtetet e rajonit duhet ta kenë parasysh. Jemi në një moment kur tashmë dakordimi mes Serbisë dhe Kosovës është arritur, gojarisht të paktën mes të dy liderve politik, kryeministit të Kosovës dhe presidentit të Serbisë, dhe që pazari është kryer, dhe më thonë një pazari cili është kërkuar që nga viti 2011 e këndej, që 12 vite, se qfarë cili do të ishte nivelli i autonomisë, se Serbë në Kosovë, është përfaqër për mes asociacionit të komunave me shumicë serbe, në këmbim të njohjes së Kosovës nga ana e Serbisë. Dhe sa do që pati negociata gjatë tyre 12 viteve, liderët politik të dyja vendeve nuk arritën të gjithë deri sa më në fund ndërmjesin ndërkombëtar e propozuan një zgjidhje me të cilën u dakorduan të dy palët. Edhe pse në fakt për shkaqe të brendshme edhe kryeministri Kurti bën lojra duke thënë se jo u dakordu, edhe presidenti Vučić që bën të njëjtën gjë, por duhet t'ju besojmë më shumë atë çfarë thanë Macron, Meloni e Schulz, të cilët thanë që u pati dakordim. Dhe tashmë, kur jemi në një situatë, ku çdo gjë është e dakorduar dhe pritet vetëm zbatimi i marveshjes dhe i këti pazari, atere pale cile nuk është dakorduar sincerisht, të
Kjo palë mund të bëjë lëvizje të cilat e prishin të gjë, edhe natyrisht për të prishur një marrëveshje të arritur, për të mos zbatuar sigurisht që në vitin incidente, në vitin luftë, etj. A do të bëhet kjo apo jo, vetë ta shohim, por që jemi për një rreziku të tillë, jemi. Më lejo, zë zbëjtë këthejmë dhe njëherë të këqëndrimi i Edi Ramës për cilin ju patët kritika. Dje Kryeministri edhe këtu kujdes të thoshte që ka kërkuar së bashku me presidenten e Kosovës që të hiqen masat, që të hiqen sankcionet. Ju përmendët rastin e Greqisë, por çfarë mund të bënte më shumë Kryeministri shqiptar në një samit si ai i djeshmi në raport me Kosovën? Shko, nuk është, dhe më thënë, vetëm aje se që flitet në samit, është e rëndësishme dhe aje që bëhet para samitet, që mund të bënd të komisi, mund të mos ishte aji pari që do të merte masën dhe Kosovës. Sepse aje aplikoj ishte i pari, dhe më thënë, i pari kryeministër, ose para qeveri, i pari shtet, në bot që filloj të ndërmer masa kundër Kosovës për veprimet politike që zgjodhi qeveria e Kosovës. Anulimi mbledhjes së dy qeverive nga ana e kryeministit Traumaj i parapriu masat të cilat i ndërmorin pastaj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Kështu që kjo tani ai kërkon, domethënë, të kundërtën e kësaj dhe është në rregull që kërkon, por kjo i hup besueshmërinë. Do të thonë, sepse ti po ngaren të ta dënosh dikën dhe pastaj po thua hajde tash se pas kanë pasur gabim. Por gjithsesi më mirë është vonë se sa kur. Do të thonë, më mirë të reflektosh atë që ke bërë, të reflektosh, të bish pishman atë sa çfarë ke bërë gabim, se sa të mos ta bësh asnjëherë. Ndërkohë, pati dhe një takim me të zonjës Osmani me Melonin, kishte produktivitet dhe çfarë roli ka Italia si në ekonomi, si me KFOR-in dhe me zhvillimet e tjera atje? Duke qenë se kjo spikati, mund këtë takime e tjera të rëndësishme, por kjo u dukë sikur mori një vëmendje edhe mediatikisht, zonjës Spahiu. Shiko, Italia përbën peshën e vendeve të fuqishme të cilat janë në një mënyrë de facto protektor të Kosovës. Është vend, dhe më thonë, peshqia evropiane ose peshqia e përndimore, në fakt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përshki kjo Gjermania, Franca, Britania Madhe dhe Italia, janë ato vendet të cilat bajnë takimit të regullë të rrëth Kosovës, si dhe mos ambasadorët e këtyre vendeve në Kosovës do të premten në ora 10 të kohën për të diskutuar problemet që kanë të bëjnë me Kosovën. Ja kanë mbledhje të regullë të, dhe më thënë, rrëth mbarvajtjes e curive politike në Kosovë. Italia është një vend e cili më shumë të i ka dhenë Kosovës komandant të KFOR-it, do të të kontribon në sigurin e saj, ka marrëdhënie ekonomike ndoshta nuk e zën të njëjtin vend që e zën në marrëdhëniet me Shqiprin, përshkak se me Shqiprin është ma afër, në krahasim me vendet të tjera, por gjithsesi është një faktor, një aliat strategjik i Kosovës dhe një faktor shumë i rëndësishëm në politikën e saj të jashtme dhe sigurisht në sigurinë kombëtare. Zbret, ju bëjtë një pyetje cila në fakt e lidhet me zgjedhjet serbe të 17 dhjetorit. Sigurisht dhe ne po ndjekim me interes atë se çfarë ndikon ose si është qasja gjua retorika apo dhe veprimet konkrete para zgjedhjeve deri tek
Pastaj çështje konkrete, të cilat lidhen me infrastrukturën dhe me mundësinë e zhvillimit të këtyre zgjedhjeve dhe në luginën e Preshevës, infrastruktura që duhet krijohet aty apo qasja që ka Albin Kurti. Si po shkojmë në këto zgjedhje? Si po shkon Kosova me këtë pjesë të saj dhe në kuadrin e masave që ndërmeren nga ndonjë provokim i mundshëm për qoftë për të maksimizuar voton atje për konsum elektoral, qoftë edhe si qëllim në vetvete për ta përdorur, pra për shkuar edhe më tej. Gjë që s'ka ndodhur deri tani, për provokime apo sulme, po gjithsesi ne kemi patur në vëshkim dhe ka qenë si pjesë si diskutim pjesë analizës duke parë sjelljet konkrete. Shiko, Kosova në të tjem betet miti kryesor kombëtarë sërbë, në miti dhe cilit shtrit gjithë ideologjia kombëtare sërbë, dhe e vazhdon të jetë tjilë, vazhdon edhe në këto zgjedhje, tani Vučić ka një opozitë më të madhe se sa asnjëherë më parë, më të fuqishme, nuk e di nëse do t'i humbë apo do t'i fitojë zgjedhjet, besoj më shumë gjatë s'ka që t'i fitojë, se sa t'i humbë, por për këtë nuk do t'i guzohet e vëja bastë. Është, por aje që në opozitën e ti ka edhe një pjesë që është pro-evropiane, dhe një pjesë, por pjesë më madhe është pjesë nacionaliste, pjesë radikale, kryqë pjesë e cila është kundër kompromisit me Kosovën, në kundër njohjes e Kosovës, në fakt edhe është shumë e zëshme në këtë drejtim. Pjesë që është evropiane është dëmëhonë një opozit shumë e vogël, jo aq edhe dëmëhonë prezente, për praniqme në skenën politike, të adhë që mediat evropiane dhe mediat rajonet kanë dëshirë që të japën më te për hapsirë, sepse nuk kënë vetëm shqiptarët ata që të dëshironin që në Serbitë të triumfonin forcët evropiane, janë edhe vendet e tjera të rajonit të cilët e kanë po këtë dëshirë, por që në realitet kjo nuk ndodhë ose ndodhë në një masë tepër të vogël. Është një karakteristike se një prej liderëve të opozitës imiton në fakt Gjurgja Melonin. Ma dje, jo vetëm në fjalimet e saj, në diskursin e saj politik, nacionalist, radikal, por edhe në vetë duken e saj, në frizurën e saj, përpi që ta imitoj Gjurgja Melonin, që këtë një, dhe pra qëtë pjesën ma nacionalistët të saj, om dhe skenës politike e sërbe. Parë pritët, dhe më thonë të ndohën brenda, se nuk e besoj që para zgjedhjeve do të ketë ndonjë incident, është pasi ndërkombëtare që është prezente në Kosovë, forcat e sigurisë, Fore e Uleksi, janë te për syqel, dhe më thonë të ko, dhe nuk besoj që mund të ndonë ndonjë incident në rrasë se ato vetë nuk duan të toleroj një incident të ti. Më thonë, në qofë se këpore, në qofë se Amerikanët në ratë parë, nuk duan të lejoj një incidente dhe ndërhyrje të Serbisë, nuk do të ketë një gjithë të tijelë. Problemi shtrohet qëfar nëse Amerikanët do duan vetë ta dhe më thanë që të ndodhë një provokimi tjilë ose një luft të tjilë në mënyrë që më pas të sulmojnë Beogradin, atëhere Kosova vëhet në rrezik, sepse sigurisht që do të kërkohet një kasus belli pastaj për të sulmuar Serbin, dhe për të sulmuar Serbin nga ona e NATO-s, sigurisht që ajo do të lejohet në mënyrë, do të lejohet
që të futet në Kosovë dhe të bëj, dhe më thënë, qoftë incident ose qoftë një luftë më të madhe varësisht prej objektivave të cilët ata i kanë vënë dhe mënyrës se si edhe në për masave të cilën do të reagojnë ndaj Beogradit. Kështu që këte, dhe më thënë, ne jemi të sigur prajsa NATO dhe KFOR-i nuk përmëndoj është e prirur që të na përdorë, më thënë, si kasus belli, por kjo nuk përjashtohet, që të ndodhë një gjithë tjilë dhe një rizik tjilë e existanë. Por nuk e besoj që kjo do të ndodhë para zgjedhjeve në Serbi, ma dje edhe pas zgjedhjeve kemi krishtlindjet që janë krishtlindjet, do më thonë, katolike e protestante, më pas festën e vitit ri, pas ta janë krishtlindjet serbe, do më thonë krishtlindjet ortodokse, cilët akoma nuk e kanë unisuar si kisha greke dhe kisha shqiptare që, do më thonë, e kanë bërë krishtlindjet me 25 vjetor, ato akoma e kanë me kalendarin e vjetër, dhe aty nga, do më thonë, 14 janare të tje, është ajo periudha që për mendimin tim mund tjetë e rrezikshme, sepse nga aty pritet që të ndërmerren hapa onë në realizimin e këtij planit franko-gjerman, në vënien e këtij dakordimit, dhe në rast se nuk ka vullnet për ta vënë në jetë të planit franko-gjerman, atëherë sigurisht që mund të priten incidente. Zbaju, unë të falenderoj që ishe me ne sot në këtë komunikim. Ditë mbarë. Gjithë të mirë.